E kthyer tashmë në një traditë, nuk kishte të mungonte edhe këtë vit festa aq shumë e dashur për dursakët, festa e detit. Pas ditën e së hënës në portin e Durrësit, u festua Fest Deti 2024, fest tradicionale tashmë për 24 vitesh, organizuar nga Shoqata Durrësi Autokton dhe me një sër mbështetjesh. Festa nisi me shëtitjen me rimorkiatorin Epidam, i vënë në dispozicion nga Zoti Bujar Hoti. Pjesëmarrësit e grup moshave të ndryshme vizituan gjirin e Brekut të Durrësit, ku vëshkuan zonën e Curilave dhe Golemin. Shëtitja u shoqërua në tingujt e muzikës së fonistit Sulejman dhe Ioni Mekshi. Në aktivitet morën pjesë intelektual, student, zënës të rinj dhe të reja dhe pjestar nga lëvizja mjetisore Clean Isham River, të cilët mundësuan dhe flamuri shqiptar kuqezi me një lartësi prej 13 metrash, me qëllim suportimin e kombëtares shqiptare për pjesëmarrjen në kampionatin europian të futbollit. Abdullah Deli Alisi, kryetar i shoqatës Durrësi Autokton, falenderoi të gjithë ata që mbështetën organizimin e kësaj feste, të kthyer tashmë në një histori suksesi. Më pas, aktivitetet e kësaj dite, mjaft të veçantë, vijuan në qendrën e kulturës Aleksandër Mojsiu në Durrës, aty ku u zhvillua, si çdo vit, ceremonia e vlerësimit të figurave me emër të qytetit. Për këtë vit, u nderuan Petraq Ekonomi, Fatmir Hima dhe Viola Gjuzeli. Për to u transmetuan dokumentarët e përgatitur dhe u ndan titujt e vlerësimit. Pjesëmarrësit ndoqën më pas një koncert dhe më pas trokitën gotat mes tyre në një koktejl të rastit.